Ish godina e çerdhes në qytetin e Ersekës është kthyer në një qendër sociale e cila do të shërbejë si fazë tranzitore e migrantëve. Eduard Merkaj, drejtori i departamentit për kufirin dhe migracionin në policinë e shtetit, tha se me mbështetjen e aktorëve dhe punën e policisë është arritur që trajtimi dhe akomodimi i migrantëve që hyjnë në territorin shqiptar të jetë në këto standarde. Dhe duhet ju them që e para ndjem shumë mirë që jam sot këtu bashkë me përfaqësuesit e organizatave të cilët ne bashkëpunojmë përditë. Bashkë me përfaqësuesit e pushtetit vendor, po dhe prefekturës dhe këshillit qarkut. Ne jemi të gjithë shumë koshient që për sot pjesa e migracionit pa rregullt është një nga sfidat më të mëdha që ne po ballafaqohemi si Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit. Por duhet ju them që pa mbështetjen e gjithë secilit prej këtyre aktorëve dhe pa punën e përditshme të pandalur të punojësve të policisë shtetit në përgjithësi, por atyre të policisë për kufirin dhe migracionin, departamentit që unë drejtoj, do të ishte e pamundur që trajtimi, akomodimi i këtyre migrantëve të cilët hyjnë në Republikën e Shqipërisë, do të ishte në këto standarde që është sot. E dëgjova me vëmendje fjalën e kryetarit të bashkisë, edhe në fakt më bëri përshtypje sepse e zuri shumë mirë në gojë pjesën e migracionit, le të themi edhe për pjesën e popullit shqiptar. Ne të gjithë jemi, le të themi, bashkëvojtës si këta shtetas që vinë në Republikën e Shqipërisë sot, që për shumë arsye ne dim që Shqipëria momentalisht është një ur kalimi për ta për të kaluar në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Kjo nuk është qendra e vetme që është që ndodhet në Republikën e Shqipërisë ku bëhet trajtimi i gjithë migrantëve të huaj. Por të gjitha këto qendra janë funksionale dhe në të gjitha këto qendra kryen procedurat standarde të policisë kufitare. Kjo në bashkëpunim edhe me organizatat e huaja, të cilët na kanë ndihmuar si në aspektin e infrastrukturës edhe në aspektin e trajtimit të tyre në mënyrë sa më njerëzore dhe humane. Nga ana tjetër, ai thotë se kjo qendër nuk është e vetmja në Shqipëri që trajton emigrantët e huaj, duke përmendur kështu Gjirokastrën, Korçën, Shkodrën e të tjerë. Ai shton se të gjitha këto qendra janë funksionale, nga ku kryen të gjitha procedurat standarde të policisë. Un jam shumë i kënaqur që të pranoj dhe një herë që dhe në raportet e fundit të dala nga agjencitë e tjera ligjzbatuese të vendeve të Bashkimit Evropian, por jo vetëm, edhe për te Atlantikut. Policia shqiptare dhe policia kufitare është vlerësuar me pozitivitetin më të lartë për sa i përket si anës profesionale në trajtimin e rasteve të migrantëve të huaj, por edhe të mosgjetjes për asnjë moment të një rasti të keq trajtimit të kujdo qoftë të këtyre migrantëve të cilët hyjnë në Republikën e Shqipërisë. Një bashkëpunim mes UNHCR-s, Caritasit dhe bashkisë në këtë qendër prej 15 vitesh e pabanuar, kapaciteti së cilës është me 30 shtetër, përveç emigrantëve do të trajtohen të gjithë shtresat në nevojë.